Zoti me madhërin e vetë tregoi se si duhet të veprojnë ata haxhin që pengohen në rrugë sipër, për treguar edhe dispozitat e atyre që shkojnë në Mekë të siguruar, urdhëron e thot. Fej dhe emin të më femen të mëtë abila umrat il haqji femeste i seramin il hedi. Dhe kur tini të siguruar prej së mundi është prej armikut dhe prej pengesave të tjera, kushdo prej jush që e plotson umren dhe bën njët për haq, ka detyr të therë kurban atë loj kafshi që e ka më të lehtë. Shpjegime. Nga fjala e madhërueshme femen të mëtëa, kuptohet a i njëri që sheh dobi duku afruar të zoti me anë të umres. Mu të mëtëa. Quhet ai haxhi që i kryen umrën dhe haxhin të ndara, do me thënë, në muajt e haxhit bën njët të kryej umrën, hynë në Mekë dhe pasi plotson veprimet e umrës, e heqi hëramin, therë kurbanin ose agjëron, por edhe meret me pun tregtie si që bëjnë banorët e Mekës, derisa të vi koha e haxhit, atëherë, për sëri bën njët për haxhë dhe veshi hëramin, i thonë mu të metja, edhe për atë që haxhiu gjatë kohës ndërmjet umrës dhe haxhit, ati i lejohet të meret me ato që janë të ndaluara kur është veshur me ihram. Ati që i kryen umrën dhe haxhin të pandara, i thonë karin, kurse ati që e bën njët të kryej vetëm umre ose vetëm haxh, i thonë mufrit. Kurbani që bën haxhiu, mutemetja, është si kurbani bajramit, prandaj lejohet që edhe ai të hajë nga mishi kurbanit që bën. Themellem jegjit, thëshia mu thelethet i ejemin fil haqji wa sebatini dhe rogjatum, til kashratun kemile, dhe li kelimen lem jekun ehluhu hadiril mesgjidil haram, wa të kullahe wa alemu enna Allahe shedidu lajkab. Dhe kushdo që nuk gjen kurban ose nuk i ka mundësit për ta bler, ka detyr të agjëroj 3 ditë në kohën e haxhit në Mekë dhe 7 ditë kur të kthehet në vendin e tij. Këto 10 ditë agjërimi të plota zëvendësojnë kurbanin. Ky veprim, thërja e kurbanit ose agjërimi, është i posaçëm për ata që nuk e kanë familjen në Mekë, nuk janë banorë të Mekës ose të rrethinave të saj, pasi banorët e Mekës nuk kanë detyr as të thërin kurbane as të agjërojnë. Kijeni frikë Allahun, ruhuni prej gjërave të ndaluara në kohën e haxhit dhe kryeni vetëm punët e haxhit. Dijeni se ndëshkimi i Zotit është shumë i ashpër për ata që veprojnë kundër urdhrave të tij. Shpjegime. Fraza e njerëz që nuk e kanë familjen në Mekë është për ata që banojnë jashtë mikateve. Mikate quhen ato vende të caktuara në të cilat haxhind kanë detyrë vajib të hynë në ihram. Ata që vinë për haxhet e ka përcil mikatin pa veshur ihramin, detyrohen të therin një kurban. I Madhi Zot pasi tregoi se haxhi është farz për caktuar edhe kohën e haxhit, urdhëron e thot: El haxhu ashhuru ma'lumat. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. Muajt e haxhit janë muaj që dihen, Shawali, Dhulqa'dë dhe 10 ditët e para të Dhulhijxhës. Pra kushdo që i vë detyr vetes të kryej haxhin në këto muaj, kushdo që bën niyet të kryej haxhin për sa kohë është në ihram, e ka të ndaluar të afrohet me gruan ose për t'i thënë asaj fjalë të këqija, të shahet me të tjerët e të grindet. Çdo punë të dobishme që të bëni, Zoti e di atë. Merrni ushqime për rrugën që do të bëni, por më i miri ushqim është tekuaja, frika ndaj Zotit dhe ruajtja nga gjërat e ndaluara, kini frikë prej meje o të mençur dhe mos veproni kundër urdhrave të mi. Shpjegime. Bejzaviu dhe Hazini thonë se ky ajet ka zbritur për arsye se një grup njerëzish nga banorët e varfër të Jemenit kishin ardhur në Mekë për të kryer haxhin, por nuk kishin marrë me vete as ushqime as para. Kur janë nisur për udh kanë thënë, ne jemi mbështetur në Zotin e vërtet, po shkojmë të vizitojmë Bejtullahun, shtëpinë e Zotit, dhe ai do t'na ushqej. Mirë po, sa po filloj t'i shtrëngon të uria, nisën të lypin duke mërzitur botën dhe nuk u mjaftuan me kaq, por guxuan edhe të vjedhin. Me këtë ajet të lartë, i Madhi Zot tregon se si duhet të sillet njeriu që i vë vetes detyrë të kryej haxhin dhe thot, kushdo që e bën niyet të kryej haxh, nuk duhet të thot fjalë të këqija, nuk duhet të shaj e të grindet me asnjë, por të sillet urtë butë dhe të bëj punë të mira, sepse çdo punë e dobishme që ai bën, Zoti e di dhe e shpërblen për të. Gjithashtu ai duhet të marrë dhe ushqim me vete për udhëtimin që do të bëj, sepse duhet të di se siç duhet ushqyer trupi gjatë udhëtimit të haxhit, po ashtu duhet edhe ushqimi për udhëtimin e ahiretit. E për ato udhë shumë të gjatë, njeriu i mjafton tekuaja, frika ndaj Zotit dhe ruajtja nga gjërat e veprimet e ndaluara. Tekuaja është më e mira e të gjitha ushqimeve. Kijeni frikë Zotin, o ju mendje kthjellët, dhe mos veproni kundër urdhrave të Zotit.
Gjatë kohës që është duke kryer haxhin, haxhiu nuk i lejohet të ruhet, të dalë përgjatë, të afrohet me gruan dhe as të flasë nga ato fjalë që janë për afrimin me gruan, gjithashtu nuk lejohet të parfumoset dhe të shahet e të grindet me të tjerët. Lejse aleikum gjunahun en të bëte u fadle me robbikum fejde e fattum min arafet, fëdhkurullaha indel me sha'aril haram, wadhkuruhu kema hedakum, wa in kuntum min qablihi lemin e dalin. Besimtar, për ju nuk ka asnjë mëkat, nuk rëndon ndonjë faj mbi ju, për shkak se kërkoni ushqimin prej Zotit me tregti në kohën e haxhit, kur tregtia nuk ju pengon për të kryer veprimet e haxhit, dhe kur të ktheheni nga Arafati, përmendeni Allahun në Mashri Haram, në vendin që është në mbarimin e Muzdalifes afër malit Kuzah. Aty bëni tekbir, tehlil dhe telbien, thoni Allahu Ekber, la ilaha illa Allah dhe lebejk Allahumma lebejk. Përmendeni Zotin për udhëzimin që ju ka dhënë ashtu siç u ka mësuar ai. Ashtu përmendeni dhe ju atë që të mos bëni ndonjë gabim, sepse më parë ju ishit nga të humburit. Ju nuk e dini se ç'ishte besimi në Zotin e vërtetë dhe nuk e dini se ishte detyrë bindja ndaj tij dhe adhurimi i tij. Shpjegime. Shkakun e zbritjes së këtij ajeti Fahri Raziu e tregon si vijon. Një burrë erdhi te biri i Omerit Abdullahu dhe i tha: "Un jam Qiraxhi. Bëj edhe haxh, por bota më thot se haxhi që bën ti nuk është i vlefshëm sepse ti bën tregti. A është tregtia penges për haxhin tim?" Abdullahu i përgjigjet: "Nëse hyn në ihram, nëse qëndron në Arafat dhe nëse bën tawaf Kaben, haxhi yt është i vlefshëm. Kështu si ti, njëri ka pyetur edhe pejgamberin. Pejgamberi nuk bëri zë pas pyetjes, edhe pastaj zbriti ajeti, i cili qartëson se marrja me tregti në kohë haxhi nuk është ndonjë faj. Arafati është një mal i uruar në rrethinat e Mekës. Qëndrimi në Arafat ditën e 9 Dhulhijhes është farz. Ai që nuk gjendet aty qoftë edhe për një minutë deri para agimit të ditës së Bajramit e ka humbur haxhin për atë vit dhe duhet ta kryej vitin e ardhshëm. Mashri Haram është një kodrin në mbarim të Muzdalifes dhe ku në agimin e ditës së Bajramit bëhet një ndales. Kjo kodrin është quajtur me këtë emër për shkak se është vendi badeti. Në Mashri Haram, Zoti përmendet me gojë duke bërë tekbir, tehlil dhe duke kënduar telbien. Urdhri i dytë për të përmendur Zotin është për ta kujtuar atë me zemër dhe që të mos thot dikush se Zoti duhet përmendet vetëm në Mashri Haram, Zoti përsëri urdhëroi e tha: "Por udhëzimin që u ka dhënë Zoti në çdo çast duhet ta përmendni atë."